Për këdo që vjen në Vlorë, është e pa mundur që të mos ndaloj në zonën e manastirit të Zvërnecit, sidomos për ata të cilët do të vizitojnë në Nartën. Është një nga manastirët më interesantë të periudhës bizantine, por kur daton dhe cila është historia dhe sigurisht numri vizitorëve që vinë në këtë manastir, ne do të na flas Athiani Tereziu, i cili është edhe prifti i manastirit kishës manastirit të Zvërnecit. Përshëndetje Ath, faleminderit që jeni pjesë e misionit Quo Vadis. Se erdhë dhe falenderit juve. Mirë, atë kur daton ky manastir? Atëre, si që thatë dhe juve, këtu jemi në manastirin e shenjt, fjetja e Shënë Marisë, i cili mendojmë se daton në shekullin e 12 me 14. Mm-hmm. Është një manastir i hershëm dhe ka një stil tipik arkitekturor. Është një stil bizantin me kupol dhe me kryq pra. A, cila është historia e kësaj kishe që bën kaq shumë interesante dhe turistat e huaj të cilët vinë, kryesisht italian? E jo, këtë nuk mund të thoshja. Nuk e di në informacionet të shumëta që lexoja, duke si kur kishte një interes më të veçuar, le të themi, të italianëve. Tash me kanë ndryshuar pak harta e vizitorëve, sepse po të shikojmë si vjet, për shembull, janë mbi 78% e vizitorëve janë ukrainas, polakë dhe çek. Italian shumë pak. Por kjo ka qenë faktikisht, e thoni juve, vërtet, sepse Vlora me Italinë është shumë afër. Dhe natyrisht ka lënë gjurmët e veta historia, debatet, problemet që kanë pasur politike apo dhe geografike, por megjithatë nuk mund ta thosha këtë gjë. Kisha ka një histori të veçantë. Ashtu si të gjitha kishat në manastire. Është një vend i shenjtë sepse në këtë në manastiret ortodokse jetojnë murgjër ose murgesha të cilat dedikojnë një jetën e tyre Perëndis. Nuk martohen, tërhiqen në vetminë e tyre, në një grup vëllazëror ose motrash që mund të quhen për femrat, dhe jetojnë së bashku duke patur gjithmonë drejt për së drejti lidhje me Perëndin në lutje dhe në komunikim me të për veten e tyre dhe për të gjithë afrimit dhe për gjithë botën kudo që janë. Dhe natyrisht në këtë manastir është i shenjtë sepse kanë jetuar njerëz të shenjtë, murgjër deri në fund të shekullit të 19. Pastaj vëllazëria filloi dal nga dal të shkrihej dhe administrimi i këtij manastiri kaloi në mjet të kishave lokale që është Narta edhe Zvërneci. Faktikisht ka qenë një manastir shumë i dëgjuar në të gjithë zonën e Ballkanit, po edhe mbar botën ortodokse, por ka pasi bibliotekë shumë të madhe dhe të fuqishme, por sistemi komunist i shkatroi gjithçka. Nuk po e gjejmë akoma origjinën ose më mirë vendodhjen e kësaj biblioteke për të rikthimin e saj. Mundohemi me çdo mundësi që ta rikthejmë përsëri në një gjendje funksionale, por kushtet janë çikti vështira dhe sot të gjejmë murgjër është pak e vështirë për të jetuar këtu, ta kthejmë në një jetë të plot, murgjërore këtë manastir në funksionin e tij të plot. Ju e përmendët pak periudhën e komunizmit përsa i përket bibliotekës, por çfarë ndodhi? Cila ishte gjendja e këtij manastiri gjatë periudhës së komunizmit? Atëherë, gjatë periudhës komuniste si gjithë besimi në Shqipëri, edhe ky manastir u mbyll. Dhe u pengua, domethënë, sepse këtu jemi dhe në lagunë, jemi në ishull, dhe u pengua edhe ardhja e vizitorëve dhe frekuentimi i këtij manastiri dhe përkujdesja e njerëzve besimtarëve të Nartës edhe të Zvërnecit. U kthye për gati 8 vjet afërsisht në një vend internimi për të burgosur politik dhe pastaj meqense u shpall ishte monument kulture dhe u shpall. Atëherë gjoja në thonjë za u ruajt nga shteti i atëhershëm. Si monument kulture kishte një roje që ishte këtu, por koha, erozioni, kripa, lagështia, dora e njerëzit kryesisht e shkatroi pothuajse këtë manastir, këtë kishë të bukur, madje të gjitha freskët që janë brenda, që ishin brenda, nuk janë më. Shumë pak kanë ngelur brenda nga freskët e kësaj kishe të bukur. Është restauruar në vitet e fundit kisha? Atëherë në vitin 1991-shin me hapjen e lirisë fetare dhe demokracisë, manastiri u mor më një herë në administrimin e Kishës Ortodokse të Shqipërisë. Dhe më një herë në kujdesin, mund të them, personal dhe interes të veçantë të kryepiskopit Anastas, është restauruar dy herë kisha. Dhe manastiri pjesërisht ka bërë restaurimet e veta, sepse faktikisht ky manastir ka funksionuar gjatë verës deri në 2015 edhe si kamping veror për çunat, për Kishën Ortodokse të Shqipërisë. Mblidhim në Behar për 3 sezone, 9 vjeçaren, gjimnazin dhe universitetin, dihem nga gjithë Shqipëria
Unë do them një mesatare për çdo kampi, për çdo sezon kampingu, gati te 200 veta me gjithë personel dhe shërbimin që bëjnë kampistëve. Po pse nuk vazhdon më? Atëherë në 2015 pasuam një defekt me urën e vjetër. Okej. E cila u shkatërrua, më pas 2 vjet zgjati restaurimi i urës, ndërtimi i urës së re, pandemia 2 vjet, po vemi gati viti i dytë këy dhe kemi ndaluar kampingjet, të cilat shpresojmë nëse vitin tjetër do të jetë koha dhe situata më ndryshe, do të vazhdojmë përsëri kampingjet në këtë manastir. Mirë, ekziston kujdhëna edhe histori në lidhje me varrin e një gruaje, pjesë e këtij manastiri. Kam dëgjuar shumë histori të ndryshme dhe nuk dua që të them kush është e si janë, por theme bindet të plotë ato janë shumë trillime se sa shumë. Okay. Është një ngjarje e vërtet që ka ndodhur, sepse ma dhe është mbrapa kishës, është edhe vari i saj, i dëmtuar, ishte edhe një bust i saj, i dëmtuar, ishte një vajzë e një doktorit nga Durrësi, e cila ishte sëmur. Dhe me shpresë doktori për të gjetur të Perëndia shërimin e vajzës, e solli këtu në këtë manastir, jetoi disa vite jashtë parashikimeve mjekësore të kishin dhënë jetë djathtësia e saj, por në fund përsëri ajo ndroi jetë dhe doktori e varrosi këtu. E kuptoj. Dhe bëri një bust shumë të bukur, por në luftën e 97-s u shkatërrua i bust e vodhën dhe tash ka ngelur thjesht si histori. Mbi atë histori kanë abuzuar shumë. Ka pasur emisione, gojdhëna të ndryshme të cilat prandaj u pyeta për të dhënë në gjëra të tjera. Atë ju nga cili vit keni që jeni vendosur edhe shërbeni në këtë manastir? Nga viti 2002. Nga koriku i 2002-shit. Jam si administrator për të manastir. Që atëherë njëkohësisht shërbej dhe në kishën e Shën e Kollës në Kavaj, por pothuajse 90% të verës jam këteja, duke pritur çdo ditë vizitorët e huaj, besimtarët e huaj, turistat që vijnë, të cilët duke ofruar atyre mikpritjen, një ujë të ftohtë, një fjalë të mirë, një çfarë ata kanë interes. Si kanë qenë këto gati 2 dekada? Për ju personalisht. Me mua këtë ndryshon qikë, sepse ka filluar që shpejt historia priftërore, sepse unë nuk jam murë, jam i martuar. Kam edhe një vajzë. Kështu që, si gjithë shqiptarët, në 91-shin, edhe unë u largova nga Shqipëria për të kërkuar një jetë më të mirë. Dhe mua më ra, ndoshta, lotaria ose, si mund të themi, të emigruar në Greqi. Origjina ime është nga Voskopoja. Okay. Jam nga fisi vjetër i Voskopojës së Rafti. E një vend i pasur me kisha edhe më. Dhe gjyshi im jam rritur me të, sepse isha nipi i parë për gjyshin tim dhe më deshte jashmase. Dhe isha lidhur shumë me të, madje pothuajse tek ai gjeja strehë dhe atje flija tek ai. Dhe çdo darkë ai para se të flinte murmuriste diçka. Mi po unë kuptoja, fëmijë, dhe i në moshtë madhe, po thuë se që e dëgjoja, nuk kuptoja si gjë. Por, kur shkova në Greqi dhe fillova të frekuentoja, unë isha emigrant. Rastësisht, ndodhi një ngjarje, një histori atje dhe shkova në një manastir. Dhe atje, kur dëgjova që po flitesh dhe po luteshin, më dole disa fjalë të njohura, të cilat gjyshi imi thoshte çdo darkë, dhe ishte lutja atërore, ose zotërore, aty unë që jenë i qije të shkentërofte e mbrynë, dhe aje thoshte greqisht. Me gjithë se nuk dinte mirë greqisht faktikisht, sepse ne jemi me origjinë vllahe. Kështu që atëherë fillova të shikoja, dhe kur pash në manastir, sepse kishte njerëz, pedagog, profesor, ma dhe njëri ishte një miku im që është akoma, ishte inxhinier në NASA, dhe ishte ardhur në Greqi dhe ishte këthyër, ishte krye inxhinieri i avionave luftarak në një bazë luftarake, dhe kur ai shkonte dhe i shërbente priftit në kishë, dhe ndihmonte për të bërë shërbesën fetare ai me shkollë të lartë, thoshja këta me nga 2-3 universitete, kurse neve i mbyllëm kishat dhe xhamit. Ishte edhe një lloj respekti me hyri ajo. Të bësha kurioz. Dhe më njëherë pastaj, meqense edhe ka pa shumë shpejt greqishtën, i hyra studimeve në Greqi, duke lexuar për herë të parë në 91-shin, në prill të 91-shit, një libër të Shën Ioan Gojartit, që ishte mbi priftërinë, për priftërinë. Si, dhe aty pastaj filloi ideja. Si priti familja në atë kohë? Shikoni, familja. Prindrit, unë shpalla fajtikisht që dëshirë që të besha murgë. Por prindrit normalisht që
reaguan shumë keq. Nuk e kishin iden për tila gjera, por me qenë se unë... Ishit i vendosur? Jo se isha i vendosur. Po t'isha i vendosur, mund t'isha për dhe murgë. Por a që kisha një problem sepse dashuroja një vajzë, nuk mund të trafthoja dashurin dhe nuk lejohet edhe me fen që të bëhesha murgë. Automatikisht, ata etrit shpirtëror që kisha në Greqi, më udhëzuan hapat gradualisht, u martova me ti me shoqe, dhe më pas vazhdova rrugën e friftëris, duke ardhur dhe në Shqipëri, bëra 3 vjetë shkollë në Shënëllash, në Akademi Teologjike, u dorëzova nga kryepeshku për Anastas Dhjak, dhe sot janë prift, lerik se kishë. Po, bashkëshortja, e dashura e sa kohë, bashkëshortja aktuale, si e priti vendimin tuaj në atë kohë, se besoj se duhet ke qenë një moment shumë i rëndësishëm edhe i vështirë në atë kohë. Shikoni, në 91-shin, unë martova 92-shin faktikisht. Dhe 92-shin që ti thoshe e përshëri një vajzë të re, sepse edhe unë i rish atëre, që unë duhet të bëve prifta po këto, e normalisht nuk ishte shumë një ori. Por kisha fatin e mirë që atje u njojta me një familje, në Greqi cila ishte shumë besimtare dhe ajo zonjë ishte teologë dhe drejtoresha e gjimnazit në atë zonë ku ishim ne, ajo dhe duke patur gjithmonë me vete, basi unë frekuentoja regullisht mënastirin në Greqi, dhe ajo në një farë mënyre punoj pak me ti me shoqe, duke partë kupton të edhe ajo se qishte prifteria, qishte roli priftereshës në jetë, dhe të lidhe vetë dëshirës, pa imponuar që ajo. Dhe nga 92-shi, deri në 98-ën që unë vendosa për të ardhur në Shqipëri për të vazhduar prifterin, është një kohë e gjatë, që cilës ajo u bindë dhe kërkoj vetë që unë të vishësha. Mua më vjen mirë që keni dhe harmoninë familjare dhe jeni në këtë rrugë, është një histori shumë interesante në fakt, po për të kthyer sërish tek manastiri i Zvërnecit, si është vizitue shmëria në këtë periudhë? Gjatë verës ka shumë vizitorë, sidomos të shtunë të dielave njëherë është mingarkes. Por edhe gjatë javës ka shumë vizitor, madje pothuajse që të gjithë që vinë në Vlorë me pushime, të huaj apo dhe shqiptar, e kanë në mënyrë të detyrueshme në veten vete në thonjza, që do kaloj patjetër ktheja. Në një moment caktuar, në mbasdite, në mëngjes, kur të kenë kohën. Dita që shënon kulmin është 14 gushti apo jo? Normalisht, ajo që është më kulminatja është 14 gushti. Sepse atë ditë manastiri ka emrin e vet, feston dhe këtu bëhet panajiri i madh. Qëndron hapur 24 orë, madje edhe e zgjasim orari për të pritur të gjithë vizitorët që vinë në këtë manastir. Vizitorët, por edhe besimtarë, sepse atë ditë më shumë janë besimtarë. Ankun, falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionet Ku e Padis. Falenderoj që më dhatë mundësinë që të flasë, sepse është era e parë që flasë për veten time në televizor. Ishte një histori shumë interesante, faleminderit. Më vjen keq, shumë faleminderit juve. Përëndia me juve. Pak metra për para si ti drejtohesh zonës së manastirit të Zvërnecit, rruga ndahet dhe në të majtë mund të zgjedhësh një tjetër destinacion të brigjeve të Vlorës, atë që njihet ndryshe si zona e Porto Novos. Bëhet fjalë për një zonë via bregdetare, së cilës është afro 3 km dhe disi e izoluar. Rruga që të çon atje nuk është e shtruar, e ndoshta kjo është një arsye pse Porto Novo mbetet një plazh i virgjur pa shërbime akomoduese. Sigurisht edhe për faktin që aty është ndaluar notosh për shkak të rrymave të rrezikshme. Kjo nuk i ka penguar të huajit që ta shfrytëzojnë zonën e qetë si ndales me kamperat e tyre, të paktën si vend qëndrim. Por kamera Vision Plus zgjodhi si destinacionin final të Vlorës turistike, jo plazhin, por farin e Porto Novos, një pikë strategjike, por edhe mrekullueshme, aty ku mund të shijosh fladin e detit dhe një këmb 360 gradë me pamjet spektakolare të gjirit të Vlorës, Zvërnecit dhe lagunës së Nartës. Një destinacion i shpejt, i shkurtër dhe i arritshëm për t'i vënë vulën pushimeve në Vlorën e mrekullueshme. Na besoni, perëndim më të bukur nuk keni për të shijuar asgjë kundër.